Kryetari i Bashkisë së Tiranës, i cili gjithë ditën flet në emër të ligjit dhe të shtetit ligjor, është shkelësi më i madh i ligjit dhe refuzon të plotësojë një detyrim të qartë ligjor, sikundërisht neni 51.3 e ligjit për dhe qeverisjen vendore, informimin me kërkesë të tij të këshilltarit ose këshilltarëve në çdo kohë dhe për gjithçka. Informacion në lidhje me ristrukturimin që ka bërë bashkia, kush kanë qenë arsyet e ristrukturimit, çfarë aktesh ose studimesh janë bërë në raport me këtë, tendera që ka zhvilluar kjo bashki, mënyrën se si ka operuar për të bllokuar sheshin në Tereza dhe për ta kthyer atë në një pedonale dhe aktivitet biznes. Mosdhënia e informacionit për të gjitha elementët që janë pjesë e juridiksionit të bashkisë është pa diskutim një fshehje ose një tentativë për të mbuluar në gjykimin ton afera korruptive. Kërkon të intimidojë me paradhënie sistemin në mënyrë që të shpëtojë. Për ne është e qartë. Ai tashmë është ndruar në një kamikaz të Edi Ramës në krye të Bashkisë Tiranë. E ka të kotë, do të përgjigjet deri më një përpara drejtësisë për të gjitha shkeljet, si për tenderat, ashtu edhe për veprat e tjera të shpërdorimit të detyrës, duke filluar që nga liçeni, që nga koncesionet dhe gjithë elementët e tjerë. Ju faleminderit.